hadith fisnik të cilin e transmeton e buhureri radiallahu anhu, i dërguari Allahut alej selam ka thënë kështu. Allahu e ka ndarë mëshirë në 100 pjesë, 99 pjesë të saj i ka mbajtur pranë, ndërsa një pjesë të saj e ka zbritur në tokë. Ja, në saj të kësaj mëshire, të gjitha krijesat sillen me mëshirën nda njëra tjetrës. Mëshira në të vërtet është shfaqja e atributeve Rahman, i mëshirshmi, dhe Rahim, mëshiruesi. Kur çdo punë e mirë e fillojmë duke thënë Bismillahirrahmanirrahim, ne kërkojmë mëshirën e Allahut Teala, që në fillim të punës, duke i përmendur emrat e tij Rahman dhe Rahim. Po të mos jetë mëshira e tij, ne nuk mund të arrijmë asnjë mirësi, qoftë në këtë botë apo qoftë në botën tjetër. Të menduarit në këtë mënyrë, në të njëjtën kohë, është një reflektim i vetëdijes së nënshtrimit ndaj Zotit Xheleshanuhu. Mëshira është vula që Allahu i madhëruar i ka vënë tokës. Është një fllad i bekuar që vjen nga Zoti Xheleshanuhu. Mëshira është vula që Allahu i madhëruar i ka vënë tokës. Është një fllad i bekuar që vjen nga Zoti Xheleshanuhu dhe që ja qetëson njeriu botën e brendshme të tij. Nëse një nën ndjen mëshirë ndaj të voglit të saj, mund ta bëj këtë vetëm në saj të ndjenjes së mëshirës që Allahu ja ka vendosur asaj në zemër. Një njeri që i jep ujë një qeni të etur, mund ta bëj këtë me ndjenjen e mëshirës që Allahu i lartësuar ja ka dhuruar atij. Në saj të mëshirës që ai ka vendosur në zemrat tona, mund t'i puthim dhe t'i ledhatojmë fëmijët dhe nipat tan. Nisur nga ky aspekt, mëshira është një mirësi e madhe që Allahu i lartësuar na e ka dhuruar neve. Përveç të tjerash, edhe njeriu vet është vepër e mëshirës së Krijuesit, sepse Rahmani na ka mëshiruar ne. Ai na ka krijuar si njerëz, të cilët jemi krijesat më të nderuara. Edhe lotët janë prej mëshirës. Një ditë i dërguari Allahut alej selam e mori në krah me dëmshuri dhe mëshirë nipin e tij që po jepte shpirt. Syt filluan të rrithnin lot. Ata që gjendeshin pra tij u bën shumë kureshtar dhe e pyetën: "Çfarë janë këta lot, o i dërguari Allahut?" Nisur nga kjo pyetje, i dërguari Zotit alej selam, i cili ishte i dërguar si mëshirë për botët, u tha: "Këta lot janë një mëshirë që Allahu e ka vendosur në zemrat e robërve që dëshiron. Allahu mëshiron prej robërve të tij vetëm ata që janë të mëshirshëm." Islami është feja e mëshirës. Për këtë arsye, besimtari, duke u nisur me rregullin "toleroje krijesën për hir të Krijuesit", shfaq dëmshuri dhe mëshirë kundrejt të gjitha krijesave që i ka krijuar Zoti i madhëruar. Dhe në fakt, i gjithë umeti musliman, me duat e shumta dhe me salavatet e tij të pakufishme për profetin alej selam, provon në mënyrën më të qartë se çfarë dhuratë e vlefshme është mëshira hyjnore dhe sa e gjerë është sfera e saj. Prandaj mund të themi se ashtu siç është profeti Muhammed alej selam, xhevairi më i çmuar në thesarin e mëshirës, dhe deretari i tij, po ashtu, çelësi i parë i këtij thesari mëshire është Bismillahirrahmanirrahim dhe salavati për profetin alejhiselam.